Zakonisht vipat shqiptar, por edhe jo vetëm, zgjedhin që përgjithsisht mos t'i tregojnë fytyrat e fëmijëve të tyre. Megjithatë, ka qenë Rudina Magjistari ajo që ka ndarë me publikun një foto nga pushimet e saj së bashku me vajzën dhe me bashkëshortin, ku kanë qenë në Disneyland në Paris. Ky destinacion në fakt është ëndra e çdo fëmije që të vegjël, edhe unë personalisht e kam pasur si ëndër, dhe duket se nga momentet ku ata kanë qenë duke u argëtuar, kanë kapur një foto dhe Rudina nuk ka hezituar për ta ndarë me ndjekësit e saj. Nuk parandodh shpesh që vipat t'i shpërndajnë fytyrat e fëmijëve të tyre, siç e përmenda, janë të rezervuar në atë privatësinë e tyre. Si ta ka qenë edhe Rudina, por me sa duket ka vendosur që tashmë mos ta ketë më aq private. Le të themi, Sara, që ky është deri diku një supersticion, sepse ne mund të bëjmë një paralelizëm me vipat ndërkombëtarë, si Kim Kardashian, Chiara Ferragni, pra që kur fëmijët janë të vegjël, i nxjerrin pas një kompleks, le të themi, pra janë ato superstizionet alla shqiptarë që Sara, për syrin e keq, nuk e di për çfarë, ose edhe kur edhin fëmijët e porsalindur që i mbulojnë fytyrën, janë diku deri, le të themi, pra atavizma, pra kemi disa mentalitete të vjetëruara, Sara, që deri diku, kur ti e beson një gjë, Sara, ajo ndodh. Pra jemi ne që ja tërheqim vetes këto mendime. E ndjellim. E ndjellim atë syrin e keq, apo këto besimtnit e ndryshme. Nga një anë, deri diku, disa vipa janë justifikuar, Sara, me faktin që fëmija ndoshta ku rritet, nuk do po, të ketë foto që nuk ka dhënë, po, nuk ka dhënë konsensus, për të qënë online të videove dhe fotove të fëmijërisë së tyre. Me që dhe të janë momente shumë të bukra, Sara, shumë personaje, edhin video në njërë video të fëmijëve, sepse fëmijët Sara kanë atë umorin e tyre karakteristik, janë video shumë humoristike, që në gjalli shumë ose të lezeqme ndo njerë. Të lezeqme ndo njerë, dhe ndo njerë janë edhe kujtime shumë të bukra. Por nga ana tjetër, ndonjëherë fëmijët Sara bien edhe viktimë e komenteve. Ne kemi folur për fëmijën, për djalin e Paris Hilton, ti e mban mend shumë mirë që ishte deri diku gjykuar për aspektin e tij, pra njerëzit gjykonin formën e kokës. Pra le të themi, Sara, ndonjëherë komentet janë aq të papërshtatshme dhe aq të këqija, janë të pamëshirshme, sepse si mundesh ti të japësh komente të këqija, le të themi, dhe me negativitet për një fëmijë që nuk ka asnjë lloj, le të themi, faji, nuk ka asnjë lloj, nuk akoma nuk ka dhënë kontributin e tij në jetë, nuk e di kush është dhe ka nevojë vetëm për dashuri dhe pranim. Dhe të njerëzit nuk mendojnë dy herë me komentet e tyre, Sara, që ndoshta nuk i bëjnë qëllimisht. Pra dikush lë një koment që nuk e mendon dy herë, por pa e menduar që lëndon personin nga ana e tasjerës. Dhe këto episode me siguri i bëjnë edhe vipat shqiptar, Sara, që të mendojnë dy herë para se të zgjedhin të publikojnë identitetin e fëmijëve dhe të familjes së tyre në përgjithësi.